Motra e Granitit shpërthen kundër Fifit, shpëtove nga jo e sëmur mendore. Ditën e djeshme, Graniti ka thënë Fifit se do thjesht si shoqe dhe nuk e shet diçka mes tyre. Por kjo gjë nuk është pritur as pak mirë nga Fifi, e cila ka kërkuar të largohet nga shtëpia dhe më pas ka patur kriza paniku. Pas kësaj, ka patur shumë reagime në rrjetet sociale. Për të ndihur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E mes tyre ka qenë dhe motra e Granitit, Genta. Në një postim në Instastory ajo shkruan: "Ti je brenda, por unë jam jashtë. E luftova fuqishëm lidhjen tuaj. Luftova për nxitjen dhe presionin që vazhdimisht të bënin si brenda dhe jashtë. Mu kundërvun, më shan, më fyen. Pse? Sepse tek ty pash diçka tjetër me dikë tjetër. Të par, të gjithë pan Semin me Donaldin, por unë të pash ty me Semin. Të dalin këto fjalë e ti vëllari i qet, u lehtësove nga jo e çmendur. Pëtove nga jo e sëmur mendore, psikopate, manjake dhe një njëri shumë i ullët e i vogël, dërsa Granit të do Kosova, të do Shqipëria." Thank you.